ditë Allahu Azza wa Jall fal më shumë se sa ditën e Arafatit. Për këtë arsye u lehtë të ndërsh. Ata që janë në haç, ata që janë në Arafat, po dhe ata që nuk janë në Arafat, dhe pra ma e mirë që ditë në Arafat, ashe drejtojmë Allahut Azza wa Jall me luqë, në veçan ti, ato luqë që i thënë për nga mërë para nesh, dhe për nga mërë Allahut i përsëriti dhe tha, tha për nga mërë Allahut, fjala, duaja, luqëja ma e mirë është duqë Arafatit. Që në kuptonë, se luqëja ma e pranuar të Allahut, është luqëja e ditës Arafatit. Dhe fjallën më të mirë që e kam thonë unë dhe pejgamber që ishin para meje, La ilaha illallah, wahdahu la sharikala, laul mulk, wa laul ham, wa hua la kulli shenjë kadir, para pri duajës tonë me këtë luqë. Këa qelë si dua së pranuar ditën Arafatit, La ilaha illallah, wahdahu la sharikala, laul mulk, Walaul ham, një transmetim thot, bjedil khair, wa hua la kulli shejn kadir, pasta i luqo Allahut Azza wa Jall, luqe jote do të ndëgjohet prej Allahut, nga se Allahu Azza wa Jall, zbret në qelin e dunjas, si që ta kon ati, që ti motivo në ropë të ti, se jam une afer tire, pra të tim një kajimin, nuk nënkopton zbriqa Allahut në qelin e dunjas, vetëm për motivu dhe shenjë, se Allahu luqet e ditë të Arafatit nuk i këthen prapë.